Çfarë përfshihet në modifikim? Nëse keni parë një pjesë mirë të ngjarjeve, gjenden armë të cilat e kanë të fshirë numrin e sigurisë. Çdo armë ka një kod unik të vetin, e cila e ndihmon ekspertin balistik që nëpërmjet shenjës që lë arma mbi gjilpëra mbi gzhojën që del nga arma dhe duke patur dhe numrin unik të armës, të mund të identifikojë që kjo predh e cila është shitur në këtë atentat, është qëlluar nga kjo armë. Dhe në varësi të asaj arme, ti mund të shkosh të autori. Në rasin konkret, është parë që në ambienti që u kap, aty kishte torno, kishte mjetet të tjera që ishin goxhat sofistikuara, të cilat bënin pikërisht prishjen e këtyre elementeve. Pra, të shinin numrin unik, numrin e serisë që ka arma. E bënin të pa identifikush me armën. Nështë zakonisht, trafikantët e makinave fshin numrin e serisë të shasis mjetit, dhe ti e këtë vështirë pastaj ta gjesh se nga ka ardhur ai mjet. E njëta gjë ndodh me armën, dhe prandaj bëhet ky lloj modifikimi. Modifikimi tjetër më i rëndësishëm që bëj aty ishte përshtatja e armëve për atentate që të mos bëjnë zhurmë, mos tërheqin vëmendjen. Pra përvendosja e silenciatorëve. Silenciator, po. Tani silenciatorët sigurisht janë disa tipe. Kemi nga silenciator një përdorimsh, 3 deri në 5 përdorimsh dhe kemi dhe që kanë mbi 10 përdorime. Kjo varet në varësi të cilësisë që ka pajisja i vendoset, pra mjeti që i heq zhurmën e armës dhe të kostos. Dhe prandaj ti në qoftë do marrësh një silenciator që e përdor vetëm për një rast, ajo ka i kosto më të lirë dhe të paguash më pak para, se kjo është logjika që ndiqet.